Klubi i futbollit Otrant Olimpik organizon turneun e futboll të vogël për fëmijët e shkollave fillore nga mosha 10 deri në moshën 16 vjeçare, i cili do të fillojë nga data 26 dhjetor dhe do të zgjasë deri me datë 16 janar në sallën e shkollës fillore Marshall Tito. Ekipet mund të paraqesin maksimum 10 lojtarë, ku sistemi i lojës është 4 plus 1 dhe garohet në grupe. Kështu deklaron organizatori i këtij turneu, Skënder Rexhovic. Vëm me turnirin e fëmijëve, më thënë, kena dy turnira, kena përmbyllë, dhe më thënë, tanë shkollat e Urqinit, me Antmalit edhe Krajës, më thënë, i kena përmbyllë tanë fëmijët pi moshës 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, më thënë, pi 16 vjeç dhe 19 vjeç, kena shku me fëmijë, për qëllim si ta fëmijët, edhe pse kajnë garat në klub ku lujnë në trend, më thënë, si ta njën atmosferën e publikës, ta njën atmosferën të shofin atë fëmijë dikur, ta shofin si me lujtë para 1.000 vetëve ose 2.000 vetëve në salë, fillon me i se gjasht në 5 ore me të fëmijët, kanë me marë pjesë për 1.300 fëmijë. Po ashtu, Otrant Olimpik organizon edhe turneu ndërkombëtar për të rritur i cili fillon me datë 3 janar dhe zgjat deri me datë 16 janar ku do të jetë edhe finalja. Në këtë turne, si pas fjalve të organizatori, do marrin pjesë ekipet më të njohura nga vendi dhe rajoni. Turniri, më thënë, ndërkombëtar, si kena, si ishtë i hapën dere me 28 pjesë marja edhe registrimi ekipeve, me 29 më bashkë shorti në 6 sati, aty kanë paralimru, dhe më thonë, dërëtesh, ekipi si janë të njoftën futsal në futbol të vogër, si thonë, dhe më thonë, Feniksi Prizrenit, Malisheva, Vllaznia Shkodrës, Cezari Budves, Tivati, pe Tivarit, dhe më thonë, edhe të vëdit Ulqinit, dhe më thonë, anemalit e ekipat për Ulqinit, dhe më thonë, janë rrëth 7 ekipa për Ulqinit, dhe më thonë, ala ishtë i hapën të njëri dhe ka paralimirme, pa nuk i kena ala konfirmu mund të më. Ajë turnirë fillon me 3 januar, ka me njatë dhere me 16, edhe fmive dhere me 16 një sejtë, me thonë, për një natë ka mu lujtë finale edhe fmive, edhe ekip, edhe trilbe. Për shdo natë ka mu lujtë prim 5 ora, dhere 9 ora. Ka me pas një risi se si mjetë është turnirin ndërkomtar, me thonë, pritet, si ti shofim kualitetin e lojtarve të jonë, me kualitetin e lojtarve të më thonë, të ujë, me pas si sa jena nivel në, edhe të provojmë vetin. Ta shumë në besej se kanë me pas shumë e kalzullë edhe ekipet të Ulqinit, unë besej se kene futbol të mirë, s'kanë pas dhere të shë futbol, s'kanë pas shumë i kalzullë, të shë besej se të shë të ushtru dhe për Otrant Olimpik, si e kene përmbyllë sezonin, qëllimi ka qenë dhe më thonë si të afrimohen të fmi, edhe të mastrim pa futbol në këtë pushim se me 15 januar dhe të fillom, për i dhejtër me 15 januar dhe të fillom me pregaditjet e klubit, edhe qëllimi ka qenë dhe më thonë, veç si të argurtohen, të rinë, knaqen, dhe më thonë, në sport, të heken për i kafaneve dhe të shikofim edhe në futbol të mirë. Fondi shpërblyes për turneu ndërkombëtar do të jetë 4.000 euro, ku parashihen vendi i parë, i dytë dhe i tretë dhe lojtari më i mirë.